nisën në prishjen e teatrit, gjejnë në bodrum një qyp me florinj. Një qyp me florinj e gjetur në bodrumin e teatrit kresoni në komo të italisë. ishin disa nga punëtorët ata që nisën prishjen e ti, por kuptuan se diçka ndodhe në bodrum në ngërmada. Ministri kulturës Alberto Bonisoli në një njoftim për shtype shpreur, ende nuk dim detajet e rëndësishme historike dhe kulturore të gjetjes. Kjo zonë po përvon të jetë një thesari vërtet për arkeologjin tonë, një zbulim që më mbush me krenari. Qypi me Florini është dërguar në laboratorin e restaurimit në Milano, nga ku pritën të merën detaje më të ullësishme rreth monedave. Mos haroni të bëni subscribe në kanalin ton në Youtube, jeto shëndetëshëm.